Kam ardhur te libraria Albas me kushurin të mi që jetojnë në Greqi që t'i tregoj disa nga librat e mia të preferuar. Unë, Matheus, shikon, librat e mi të preferuar, një familje papar, kjo është shumë për të qeshur. A do t'a shikosh? Pritse po të tregoj unë një fjali se ti vjen nga Greqia dhe nuk dishi. Kjo është libri Panik në autostradë. Pa u lëm kohë polisve të zbrisnim, nga motorët a i filloj të fliste, të fliste, të fliste. Duke shumë i qetësuar. Pa pritur, a i zgjati kraun në drejtimin tim duke kruar kokën si që mendur. Ky është një nga librat e sërisë Një familje papar. Glauk, shiko që libër bukur gjeta. Për të mësuar Shqipen. Unë jetim në Greqi edhe akoma nuk kam mësuar të lexoj Shqipen. Dhe ky libër do më ndihmoj. Ka një libër me vjersha. Wow. Ma lexo pak Glauk. O ma lexoj Shqipërisë. Dhe ju o lisa të gjatë. Pusër të gjere me lulli që kam nërmen ditë e natë. Një bërgore, bukuroshe dhe ju lumej të punuar. Quka, kodra, vinja, gërgjë dhe pyje të qelbëruar. Do të ngëndoj bagdin që mbani ju e usheni. O vënë si të bekuar, ju mendjen ma të freni.